Rreth 10 ditë më parë, bashkia e Durrësit nisi rehabilitimin e kanalit të ujërave të larta. Punimet po kryhen në një gjatësi prej rreth 1 kilometër. Gjatë inspektimit të tyre, kryetarja në detyre bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, deklaroi se një pjesë e këtij kanali që po mbyllet me tombino është segmenti nga zona pranë spitalit deri në shkollën Demokracia dhe më pas nga kjo shkollë deri në derdhjen e det, ai do të jetë i hapur, por i pastruar. Pas këtij investimi do të kryhet edhe rehabilitimi i kanalit në rrugën Gjelbrimi. Ndërkaq, edhe banorët e lagjes numër 14, e njohur si Shkozeti, përballen me të njëjtën problematik, nivelin e lartë të ndotjes mjedisore që gjeneron ky kanal. Ai është kthyer në një vatur infeksionesh që shërben për të përhapur sëmundje nga më të ndryshmet që mbi të gjitha prekin fëmijët. Erë e keqe që nuk durohet, thot kjo banore e zonës, e cila tregon që prej 20 vitesh është e njëjta gjendje. Po bën 20 vjet kështu ka qenë. Është shqetësuese krijon. Si sa shqetësuese erë e keqe. S'durohet. Ç'të bëj? Po vatur infeksionesh për sëmundjet? Po për sëmundje, po si sa është për sëmundje të keqe, shumë keq. Ja këtë skalon dot. Besoj edhe për fëmijët. Po, e për fëmijët. Të shqetësuar por edhe mos besues për gjetjen e një zgjidhje, banorët shprehen se niveli i ndotjes është i lartë. Në të njëjtën kohë, ata i përgjigjen bashkisë Durrës që i fajson për hedhjen e mbeturinave në këtë kanal. Problemi, sipas banorëve, është derdhja e ujrave të zeza në këtë vend. Kanali, ç'a më than, ernat gjonat mo me vdekneve këtu. A zhbo se kam bulu kush. Në bashki thonë që është faj banorve që hedhin mbeturinat në kanal. Ja, mbeturinat. Mbeturinat i hedhin në një vend aty, vjen bashkia e imlet, po kanali nuk është me mbeturina. Po është lom tan, let vin ta pastrojnë herët, jo kur vin ato ndonjë herë në dimër kanali nuk pastrohet. Ta shti e ka radhën. Janar nuk pastrohet se ka shi në janar. Aji periudën më të mirë e kishte tani të pastrohet për shemu në kori gusht. Ato do të vinë në ndorë 10 orë, atëherë mbushet me ujë komplet edhe asgjë vetëm... Po pse është ka që ndotur? Pse e kryot kjo ndotjes? I ndotur se ka ujrat zeza, në gjithë kjo glagje ujrat zeza në kanali i shpjen. Edhe nga Shkozeti andej, vinë këtu gjithë Shkozeti në këtë kanal. Po pse ujrat e zeza mos të kenë një kanal të drejtë, veç a veç? Prandaj, neve ka mikrobe shumë edhe kemi frikë nga more koronavirus, more të tjera shumë smundje. Në televizionin Adrianet është trajtuar shpesher ndotje kanalit të ujrave të larta si një problem bashkëshoqërues i asaj që për shkak të kozgjatjes mund të emërtohet si stina e përmbytjeve. Ndërkohë, banorët nuk është shprehin pendesën që zgjodhën të vinë në këtë zonë për të jetuar. Pavarësisht kemi ardhur neve nga vendet më të largëta për më mirë, për jetesë më mirë. Më mirë te kanali, neve kemi pas ajrin e pastër andej, pa hajt tashimo. Disa herë janë miratuar fonde, madje është vënë theksi të punë e bërë, për pastrimin e kanalit të ujrave të larta, por gjendja mbetet kritike. Nga njëra anë që ndrojnë titularët dhe përfaqësuesit e institucioneve që marrin meritat, dhe nga ana tjetër, banorët e zonës së Shkozetit që vijojnë të vuajnë pasojat e punës së lavdrueshme të tyre, të shoqëruar nga era e rëndë dhe niveli alarmant i ndotjes i kanalit të ujrave të larta.